Gjykata e posaçme lanë në fuqi arrestet me burg për 5 të ndaluarit për abuzimet me inceneratorin e Fierit, mes tyre edhe për supervizorin Arben Dervishaj, i cili kishte firmosur për punimet dhe shërbimet e pakryera në impiant, si pas SPAK. Organi procedurial i hetimit nuk ka konsumuar, nuk ka kryer asnjë akt ekspertimi vlerësues. Të gjitha situacionet janë në përputhje me kontratën për të cilën ai ka ngritur, dhe inceneratori Fierit është atje, mund ta shikoni, ta filmoni dhe bëni vetëm thjesht metodë krahasuese për volumin e punimeve dhe inceneratorin që është gjendje. Masa e arresteve me burg mbetet në fuqi edhe për 4 përfaqësuesit e arrestuar të firmave, ku shoqëria koncesionare ka realizuar blerje fiktive dhe më pas këto shoqëri kanë abuzuar edhe me rimbursimin e TVSH-s. Në kërkim janë edhe 6 persona të tjerë, përfaqësues firmash dhe 3 ish administratorë të lidhur me inceneratorin: Loran Dusha, Ariola Kodra dhe shtetasi italian Giuseppe Chia Fraglione. Absurditet, nuk mund të merren kompanitë në përgjithësi për një aktivitet tregtar të lishëm. Përse ekziston ligji për funksionimin e kompanive tregtare? Vijimi i hetimit të SPAK për inceneratorin e Fierit zbuloi abuzime për punë të pakryera në vlerën e të paktën 4 milion eurove, shtoqëtu edhe rreth 500.000 euro dëm buxhetit të shtetit me rimbursimin e tatimit të vlerës së shtuar. Nën akuzë më herët, janë marrë edhe antarët e Komisionit të Vlerësimit të Ofertave, bashkë me ish-ministrin e Mjedisit Lefter Koka dhe ish-sekretarin e përgjithshëm Alqi Blako.